të pushim on top. Përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot. Jemi në Tiranë, pranë liçenit artificial të Tiranës. Liçeni që shumë prej jur zgjedhin që mbrëmjet t'i kalojnë pak të freskëta për të bërë një xhiro këtu buz liçenit ton, disa zgjedhin. Nuk ishe i bindur nga që është vap sot? Jo, ndoshta më vonë do ndihet akoma më shumë vapa. Po në Tiranë ndihet, se Tirana ndihet që ka pak lagështirë dhe vapa fillon të ngjit pak ajo lëkura. E vërtet. Po mbrëmjet pranë liçenit artificial janë shumë të këndshme, shumë zgjedhin edhe të bëjnë vrapë, të ndjekin ato kaloritë, të bëjnë sport, por absolutisht që mbetet një ndër zgjedhjet më të mira që Tirana ka për të kaluar ditën, por edhe pasdite dhe darkat e këndshme ashtu siç Flori po thoshte. Ka vend për fëmijët që të luajnë, ka një pamje fantastike që edhe kajsa nga kam betur është e bukur për të shjuar, si do mos nga kë këndi yn. Ka oksigen, ka aer të pastër, kështu por, që... Por, qëfar duam ne të bëjmë sot? Duam të ju japim një alternativ tjetër që mund të shjoni dhe eksploroni në Tiranë. Këtu të liçeni artificial Tiranës të gjithë vinë, e kanë afër dhe e kanë tani më destinacion, kështu që zdo bënd të sens që unë me Florin të jamerë një mgjiro liçeni Tiranës. Ja, kjo nuk është diska ere. Qëfar bëm? Gjithëm një tjetër liçen. Flori ka shkuar në liçenin e Fjollës. Liçeni i Fjollës që është në Pez. Në Pez. Ta kishte marrë mendje? Për çfarë do shkoje ti në Pez? Dgjoj, nuk ma ke, ne kemi shkuar në Pez, kemi ngrënë mish. Po. Po liçeni nuk e kemi parë dhe nuk e kemi vizituar. Po, kur ti më the, s'ke parë edhe një gjë tjetër. Por në Pez ka një liçen fantastik edhe shumë të bukur, unë tha shkojmë. Po. Jo, ti the shko. Shko. Ti nuk para thua shkojmë. Ti thua shko dhe xhiroje ashtu si ti di. Kështu që kështu bëra dhe unë. Ashtu si Flori di e ka se. Po mirë që nuk ishte vetëm, mirë që kishte shoqërues, që i fliste dhe u zonte se e kuptoni ju pastaj ashtu si Flori di se si do të vinte dhe liçeni i Pezës. Është një vend shumë i bukur, shumë afër Tiranës, cilin absolutisht vlen ta vizitoni. Flori e ka shijuar shumë dhe ai nisi t'rregonte disa nga surprizat e këtij udhëtimi, por unë do doja që ti zbulojmë së bashku në material. E ndjekim. Këtë pejsazh piktoresk do t'a gjeni shumë pranë krye qytetit, vetëm 30 minuta me makinë. Ka disa alternativa se si mund të bësh pushimet, ka nga ato 10 ditore, një javore, por edhe si kur një fundjavë të zgjidhni të shkëputeni nga zhurma, mund vini në Pezën e Madhe, e cila ka një rëndësi jo vetëm për shkak të sipërfaqes si fshati më i madh në këtë njësi administrative, por edhe për shkak të historisë së jashtëzakonshme. Do të kemi shumë për treguar në këtë udhëtim, kështu që më ndiqni duke takuar udhërrëfyesin tim, Pandeli Hasmadhin. Shkojmë. Gjithë drejtohen kur vim punë tek Peza tek historia, gjëja e parë për të mësuar, po ti zgjodhe që të na tregoje pak më shumë për parkun si fillim. Sepse është ndër vendet më të bukura të Tiranës. Është një park qlotësh që njerëzit e frekuentojnë zakonisht gjatë fundjavave për të kaluar 2-3 orë, 5 orë domethënë. Vinë me familjen për piknik, për të luajtur. Tu gjen hapësirën e nevojshme për të kaluar atë pjesë të ditës larg zhurmës dhe larg stresit. Shiko, po ka një gjë. Kur më vjen puna tek pushimet, njerëzit gjithmonë thonë s'ka problem se këtë e kemi afër. Shkojmë më mirë diku tjetër që e kemi më larg dhe e lëm pas dore. Po ndërkohë mundet që të kalosh një ditë apo dy ditë, mund t'i kalosh shumë bukur edhe këtu. Realisht po. Është shumë bukur sepse e veçanta edhe fshatit është sepse ne kemi gjelbërim të 12 muajt të vitit. Po si fillim dua të kuptoj çfarë sipërfaqe ka parku. Pra sa frymarrje do kenë ata që do të vinë dhe do të kalojnë një ditë pikniku apo qetësie këtu? Realisht, kjo është një park që është diku te 20 hektar. 20 hektar. Sa vizitor ka zakonisht gjatë fundjavës? Pak a shumë.
zakonisht vizitor më shumë se janë në periudhën e pranverës dhe të gjithë. Sa vi deri në 5.000 vizitor në ditë. 5.000 vizitor në ditë? Po, të di përku, të më dhënë është piku nga fund i prillit deri në fillim të qershorit dhe në bas shtatorit, të më dhënë, në radhe sezonit plashit, se njërës pasaj kërkojnë në reati, nuk duhet më zhurmën. Duam vetëm gjinkallat. Shiko? Qemi sot. Po i përbaloni 5.000 vizitor? Përbalon. Përbalon? Shqip par gogja i mas dhe ka vend për gjithë. Po banesat e vjetra, vazhdojnë ende që të ruen apo disa për tyre dhe ka ndryshuar? Ka shumë banesat vjetra që ruen, por tërmeti 2019 nëntorit realisht i tentoj jashtëzakonisht në shumë. Qartë. Dhe si të fundim... Disa për tyre normalisht kërkuan ndërhyrje, kështu që... Janë ndërhyrje dhe janë shembër dhe janë rindërtuar janë nga e para. Dhe rindërtuar nga e para. Si fillon historia me godinën dhe lapidarin që janë simboli pezës së madhe? Ky lapidar është bërë për nder të konferencës të parë nacional-shqiptare që zhvillua në pezë. Kjo ishte konferenca e parë nacional-shqiptare që zhvillua në Evropë, domethënë. Ishte për vlerët e saj. Tu hodhën bazat për krijimin e një fronti mbar popullor për të ftuar pushtuesit. Ata janë mirë që zhvilluan pezë. Stap Mislimi, si një generale saj kohë, dhe më thonë, hodhi i den dhe organizoj një konferencë ku uftoj të gjithë aktorët politikë të saj kohë. Dhe për këtë gjë, kjo është e veçanta, sëse në shqiptarë dhe kemi qikë vështirë, dohet bashkohemi gjithë në një ideal politikë vetëm. Dhe i arriti qëllimit, duke uftuar gjithë aktorët politikë dhe aty u hodhën bazët, dhe më thonë, për një krim të një fronti mbarë popullorë, dhe më në gjithë Shqipërisë për të luftuar pushtuesit. A i ftoi gjithë në shpinë e ti? Po, në shpinë e ti. Kjo ishte e veçanta. I kishte miq gjithë, në Thojza, miq, edhe ato armiq i bëri miq. Dhe më thonë, armiku i vetëm për te ishte pushtuesi, nuk ishin pastaj bashkomësit e ti. Pra kishin një mision të përbashkët? Mision ishte përbashkët. Ishte të qëllimi. Qëllimi. Jam kurioz, a është e lidhur për shumë e gjenë sot edhe të karakteret e të zakve? Realisht pjesë është shuat. Si arsim dashës, pa tjeder, por... Ete si ne kemi veçanti, njemi ndër, mund temi, zonat e vetme që e shohme dhe dhe bashkimet fetare këtu. Jemi njërës faqe dashës, nuk është e shohme urejti atë që është dyko që beson ka që besim musliman, ato katolik, ortodox, ose ka dhe fejt tjera. Për këtë jemi të veçanë në pëzakë. E pranojnë të tjetin me gjithë bindjet e vetë se që këta fetare, ideologjike dhe kulturore. Më the që do të kombinonin një vidën tonë, përvese historisë dhe parkut, apo natyres? Kemi dhe një pisën e vetë me tipizm që ndodhë në Tiranë, më the. Êshtë një pisë që njërëzit nga filluar të frekuentojnë shumë. Bindë të përfundjava, një ndër atrakcionet të tyre është dhe kalorimi, bëjnë gjyre me kuaj. Mrekulli, kështu që ne do ta provojmë si. Po, do ta provojmë. Arian, u lodhe? Patsa. Si quhet? Note një. Sa vjeç është? 20 vjeç, ka bërë në qershor, gjatë qershor, në gjatë pasë arabës, më ziri, në shërgjitje. Mrekulli. Shumë e dashur. Jashtë masë e bugur. Në fakt, Ariani është duke bërë shërgjitjen e një mëzi të ri, po ne vazhdojmë bisedën tonë, ndoshta edhe për të treguar diçka që në pezë nuk mund vish vetëm për të qetësuar dhe për të bërë një piknik apo dhe për histori, po gjen edhe pak sport adrenalin. Po, kemi këtë ambjendin që përdoret zakonisht për gjirot e vogla nga vizitorët shumë që e fekultojnë këtë pasi dhe pasionant që merëmi këtë punë. Por kemi dhe ambjendet të tjera, si që janë krosët e shumë që bënë rrëtë e rrëtë të zonës, kemi dhe ambjendet që janë më të sofistikuar për garët mirëfilta, mund të temi, që ndodhën për në këto ambjendet. Qartë.
Sa vite ka që është një hapësirë hipizmi këtu? Kjo ka nisë që nga vite 2002. Që në 2002-shin? 2002-shin. Unë nisë fillim si diçka preferenciale e Arianit, dhe në vazhdim e tutje duke rritur dhe sot kanë rritur deri në 30 kuaj, si çka të më thamë, që i përdorë sekundisht edhe për gara, por edhe për servitje, edhe për gujtat të ndryshme. Pra mund të serviten edhe në zënës? Edhe në zënës. Ata të cilët e kanë pa si fillim e pasion edhe mund të marrin bazat e hipizmit? Marrin bazat, normalisht një kalor si me nivel të ullët, sepse puna e kalorës është pjedestar mund të them, sepse është punë gëxha e vështirë për ne që se dim. Në mendje e ke provu pandi? Po, e kam provu. E ke provu. Re nga kali apo? Kam rënë nga kali. Gjithsesi, kam rënë. Ata të cilët ndoshta do të kanë pasion hipizmin apo nuk e kanë provuar asnjëherë dhe duan ta provojnë, pse jo edhe ta mësojnë, në pezë kanë tashmë pjesën e tyre të hipizmit, kështu që Ariani jam shumë i bindur me shumë dashuri do të mësoj ata bazat e kalorimit. Ne tashmë do drejtohemi për tek liçeni Fjollës, si atraksion ndryshe i fshatit ton. Na duhet edhe pak liçen. Tun pes. Pak freski. Pak freski. Shkojmë tek liçeni. Arjan punë të mbar. Nëse ju ka zëm vapa duke bërë piknik, keni edhe një liqen ku mund të freskojeni. Nuk e di njëherë në radhë par pandi, a mund të lahesh dot të kjo liqen? Sigurisht, është sepse ujti i këtij liqeni është shumë i pasur. Si që shikon, vjen vetëm nga natyra. Kjo është qartë. Pa pasërtie e tij, është vetë natyra. Okej. Okay. A jemi në liqenin e Fjollës për t'ia ofruar që të gjithëve ju. Po. Liqeni i Fjollës duket shumë i këndshëm, madje i kombinuar me këto kodrinat. Jo me shumë gjelbërim, mendohet si ndonjë oazë. E kemi ndarë në dy pjesë, një pjesë gjelbërim dhe një pjesë jo gjelbërim, për të përshtatë dhe natyrës vetëm. E bukur. Liqeni Fjollës, sa i madhë është, sa i thellë është? Ky është një liqen rreth 25.000 metra katror. 25 hektarë, dhe me tanë. Është një gjendiku këte 10-15 metra, mërsi, sepse është një liqen që është bërë në vitet 70 dhe normalisht është mushur gjatë gjithë kësaj periudhe. Pra, nuk e ka thellësinë maksimale siç e ka pas në kohën kur është ndërtuar. Qartë. Por aktualisht ka një distancë diku këtë 12 metra thellësi. Domethënë jo shumë i thellë, po edhe i cekut nuk është. Qartë. Megjithatë, për ta sqaruar, nuk është një liqen natyror. Jo, është artificial. Është ndërtuar nga njeriu, sepse efekti i liqenit në fillim ishte kryesisht për të ardhur në nevojë fshatarëve të zonës, kryesisht për vaditje. Për vaditje. Pra është frytzuar për vaditjen e zonës, sepse është e vështirë që të gjesh ujë. Sigurisht, është shumë e vështirë. Por sot mund të shfrytëzohet edhe për të freskuar. Sigurisht, është një natyrë mrekullueshme, uji i mrekullueshëm, edhe ambienti është i mrekullueshëm. Sigurisht njerëzit e kanë një hapësirë shumë të nevojshme për të relaksuar gjatë ditës së tyre. Ti vet je larë në liqenin e Fjollës? Si banor i zonës, sigurisht që pa. Je larë dhe ti? Që fëmi dhe dhe? Që fëmi, pre që fëmi? Që fëmi, keni pasarë dhe tu. E pezak, dhe dhe lahë. Plash gjonë i parë, kjo ka pasion. E kuptoj. Kështu që emocioni natyrës mere i këtu, ose emocioni, ndoshta mund të mësoj edhe noti, me gjithë se është i vështirë të mësoj në liqen. Shumë i vështirë, por gjithë se si. Por ne si banor zonë ambientuam. Shiko. Edhe sot kemi banorë që po lahen, që janë duke freskuar edhe janë duke marrë rreze. Nga ana tjetër, e kemi nga ana tjetër i liçenit Fjollës. Ka ndonjë histori pse quhet liçeni Fjollës? Liçeni Fjollës e ka marrë për ndërt luginës, sepse kjo lugina quhet lugina e Fjollës. Dhe shkak saj edhe me që liçeni është i kësaj lugine. Faktikisht këtu diku te mesi kanë pasur banorët e parë të kësaj zone. Po shikoj. Mbi emër Fjolla. Me bukur. Me qenë se shpijat e tyre dhe tokat e tyre ngelen në liqen,
Edhe për ndër të tyre ju realizohet dhe ju vodhe e emri liqeni fjollës. Edhe ashtu në gjanë pak si fjoll dëbore ose flok dëbore. Ka një ujt pastër, vjen pak në jeshile, shumë të këndshme, gjyrë pastel. Ne mbyllim udhtimin ton këtu bashkë me pandin. Ja pra që në pezën e madhe miq mund t'i gjeni që të gjitha. Ma dje këtu në mes të natyrës, sa burqër, sa her që ne vizitojmë në pushime on top, vënde që njerëzit nuk kalojnë shumë, gjene dhe se si ekosistemi mbi jeton edhe zhvillohet. Këtu për shembull kemi vezë e thëllëzës ose të shkurtës, ose nuk duhet që t'i ngacmoj, do t'i lërë aty ku i kalojnë mamaja. Me gjitha të, e shijova të gjithë udhtimin. Nëse doni të kaloroni, mund të vini. Nëse doni që të freskojni në liqenin e fjollës, mund të bëni. Dhe nëse doni që të mësoni pak histori, gjithashtu të gjeni këtu në pezë. Por mos haroni, për para se të lërgoheni, bëni mirë që t'i mblidhni të gjitha mbeturinat të uaja, edhe t'alini pezën ashtu si që keni gjithë.